Bashkimi Pavarur i sindikatave të martën mbajti konferencë për media, në të cilën u diskutua rreth ngritjes së pagave të mësimdhënësve, si dhe për ligjin e punës e me theks të veçantë për pushimin e leonisë. Kryetari BSPK-s, Haxhi Arifi, tha se rritja e pagave është e mirëpritur nga sindikata dhe shpresojmë që në shkurt të gjithë mësimdhënësit të marrin paga me rritje, ashtu siç ka premtuar qeveria e Kosovës. Ju dini se qeveria edhe më herët, po edhe përfundimisht, ka marrë vendimin për ngritjen e pagave. Ne si bashkimi sindikatave na gëzon fakti për këtë që ka ndodhur. Kemi bërë një trysni shumë kohë, në gjitha andë, shtu më degë tona që i kemi për kocë dhe vendimet e tyne dhe, si të thëmë, bashkëpunimi në mesin e BSPK-s dhe degëve, gjithmonë edhe vendimet e degëve për ne janë meritore dhe konsultohemi. Marveshjet që janë bëma në fund edhe qeveria tani ka marrë, ju thash, jemi gëzu një herë, po do të gëzohemi tri herë në fund të muajit, nëse ato realizohen. Nuk jemi skeptik në atë drejtim, besoj se kjo do të... Ndërsa sa i përket ligjit të punës, Arifi tha se BSPK-ja do të kujdestaroj me inspektor dhe do të mbikëqyrë sidomos ndërmarrjet private, se sa ata janë duke zbatuar ligjin e punës. Kurse rreth pushimit të leonis që është e përfshirë në nenin 48 të ligjit të punës, Arifi tha se ne do të mundohemi që ta lehtësojmë edhe më shumë çështjen e leonave. Ne nuk do të jemi skeptik në asnjë nen që nuk do të zbatuhet, sepse edhe para aprovimit neni 28, më thonë të leonia ka qenë një problem, por edhe ajo është të i kalu, ju edhin si në region në gjithku edhe rreth nesh, edhe pak më largë janë 12 muj pushim për lehonat dhe me pagese janë fjallën, të ne të ka ndodhë nështa një diçka pak tjetër për shkakt momenteve, situatës e buxhetit Kosovës, dhe më thonë 9 muj është që paguat 6 muj punëdhënësi, 3 muj qeveria dhe 3 muj janë pa pagesë. Ne edhe atëherë kemi thonë se do të kemi takime më njerë edhe mas nxjerrjes së këtij ligji, edhe me punëdhënësin, edhe me Ministrinë e Punës, dhe do të shqyqojmë sepse më të vërtetë punëdhënësit i ka rënë një barë pak me madhe, dhe më thonë 6 mujorë, do të shqyqojmë se ta bëjmë një barazpesh, me punëdhënësin dhe me qeverinë, të shqyqojmë, a mund të bëjmë që tjetë 4 gjymës për qeverinë edhe 4 gjymës për punëdhënësin, ose tjetë 5 me 4, besoj se ne atë qëfore e kemi premtu më heret, do të ulemi dhe do të shqyqojmë që në këto momente tja jekum një barë edhe punëdhënësit, edhe që janë të akordu, besoj se edhe qeveria duhet të merë një barë, sepse shpresojmë se tani një buxhet dhe tjetë maj madhë, vjelet. Arifi në fund të kësaj konference tha se për ne si sindikat është rëndësishme respektimi ligjit të punës, e si dhe mos kur bët fjalë për leonat dhe shëndetin e tyre.